Si këto u përfunduan edhe qindra mira pula tjera. Shpes shumica nga zona e Durrësit në Shqipëri doli se ngordhen gjatë marsit. U raportua se ato u prekën e virusin H5N8. Ndryshe, kjo sëmundje njihet si gripi i shpendve. Duke para që ndodhi, Kosova mori masa. Si mas preventive, Agencia Ushqimit e Veterinës ndaloi importin e pulave nga ai rajon i Shqipërisë. Ndalesa vlen vetëm për shpesë të gjalla dhe produktet e shpesve, ashtu si që është përcaktuar me udhëzimin administrativ. Importet në Kosovë janë minimale, megjithatë masat e marra po mirpriten edhe nga një fermer pejan që ka 12.000 pula, e i cili është rrezik nga përhapja së mundjes. Se shambull një kamion, komi që mo për shambull Prizren, të një fermer, a i me qatë kamion komo dhe tune. Por nga shoqata e shpendarive të Kosovës sigurojnë se kanë marrë hapa në këtë drejtim. Kem komunikim me agjencionin veterinar për çdo detaj. Kem komunikimin i kena marrë gjitha masat për dezinfektimin e objektit. Mos me hynë për objektin njerëz pa njohur, edhe mi bum që shkojnë në bazë rregullore. Ndalesat e vendosura nga UVI do jenë në fuqi deri në përmirësim të gjendjes andej kufirit.